Sonte në ora 22:15 në kallëzo për një me, pyesim se pse u tërhoq fleta arresti për Milan Radojčićin, që dyshohej për vrasjen e Oliver Ivanovićit. Këta njerëz e kontrollojnë edhe prokurinë speciale, edhe kur dojnë i hekim fleta arrestet, kur dojnë rrinë mos me undjek ma prej policisë dhe prej prokurisë. Qka thot ish prokurori këti rasti, Syl Hoxha, për kërkesat prej politikanëve kosovar, që i kishte pas për me tërheq këtë fletarest në kohën kura i kishte pas këtë rast. Për mu ka qene abeqme e pa pritur një vendimi këtilë. Tërhiqja e akuzës që është bën nga prokuroria, është sinjal shumë i keq. Qytetarë që jetojnë në veri të Kosovës tregojnë për kallëzopënime se çfarë efekti negativ ka tërheqja e këtij fletaresti për sigurinë e tyre. Ai kriminal është forcuar nga ana e pushtetit i Prishtinës. Ndiqeni kallëzo për një me në ora 22:15 në TV Dugagjen dhe Facebook të kallëzo.com.